Të ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotulla që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio televizionit Kosovës çdo të martë dhe me ritransmetim çdo të ejte. Në kuadrin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, gjatë këtij viti kemi ftuar personalitete të ndryshme nga fusha të ndryshme. Sante kemi një musafir shumë special, një personazh i cili që nga fëmiria vet ka qenë i kyçur direkt në çështjen e Kosovës. Ai ka zhvilluar veprimtarinë vet, sidomos në emigracion rreth luftës së fundit çlirimtare të Kosovës që e bën faktikisht populli shqiptar dhe ushtria çlirimtare e Kosovës. Është personazh shumë i veçantë, është personazh shumë i nderuar dhe shumë i respektuar në gjithë botën perëndimore. Fatkeqësisht ata që janë hyrë në botë tek ne shumë pak nifen. Megjithatë, më lejoni që në hyrje të këtij emisioni, duke prezantuar zotin Astrit Leka, mirë se keni ardhur zoti Astrit, që të citoj disa burra botërore, disa figura botërore, se çka thojnë për figuren e Astrit Lekës, për cilin edhe janë shkruar libra, janë shkruar qindra artikuj në shtypin botëror rreth veprimtarisë së tij. Është personazhi kryesor i cili ka vendosur në Gjenevë, në kryeqytetin e botës për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, pra në Gjenevë, atje ku është edhe selia e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ka vendosur figurën e të mallit Skënderbej. Pra, në hyrje të këtij emisioni, më lejoni që të citoj disa personazhe se çka thonë për Astrit Lekën. Njohuritë tuaja, veprimtaritë tuaja, si dhe personaliteti juaj bëjnë që universiteti ynë ta ketë për nder që ketë si kuadër të vetin. Ka thonë Hans Miller, rektor i Universitetit të Friburgut në Zvicër me 19 mars 1991. Çmoi interesimin tuaj për çështjen tuaj kombëtare, ka deklaruar Kofi Annan, sekretar i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Gjenevë me 16 korrik 2001. Çmoi figurën e shquar të Skënderbeut dhe ju falenderoj për nderin që më bëni duke me caktuar antar nderin në komisionin e ngritjes eventuale të përmendurës së tij në Paris. Bernard Kushner, i ngarkuar i Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë, po dhe njerit Minister i Punve të Jashtme të Francës në qershor 2002. Ju prezentoj një veteran të madh lufte nga një vend i vogël, pra nga Shqipëria, Jacques Chirac, ish presidenti i Francës, duke i ju drejtuar Gerhard Schröderit, ish kancelari Republikës Federale Gjermane, në Normandi me 6 qershor 2004. Presidenti i Konfederatës Zvicrane, zoti Schmidt, me 30/11/2005, i shkruan zotit Astrit Leka: lufta juaj, këmbgulja juaj, ju bëjnë nderë. Gabime, vlerësimi janë bërë ndaj jush, unë ju mbështes. Edhe ministri i brendshëm i Zvicrës dhe shumë personalitete të tjera. Pra, këtu ishin vetëm disa nga mendimet e personaliteteve botërore, duke mos harruar edhe personalitetet shqiptare për cilat do flasim gjatë këtij emisioni. Zoti Astrit, mirë se keni ardhur nga Gjeneva direkt në Prishtinë në emisionin ton Pa Rrotulla. Shkodranë të përdorin kë shprejen fol direkt, mos fol me rrotulla, mos fol rrëthe për çark. Une i kam vu titullin e emisionit pikrisht që të flasim direkt, mos flasim me rrotulla. Dëshiroj për hir të teleshikuzve pak me na fol për femirin tonë, për angazhimin. Ju keni studiu fillimisht në Itali, është kështu apo jo? Në moshën shumë të rej. Po me që më kërkon, të kujtoj rinin time në moshën që jam, 87 duke shku 88 vjeç. Po me keq që zbulove moshën. Po jo, kam për të martu prap, se kam 60 ca vjet me një gru dhe atje në Gjenevë erdhën gazetarët dhe që ditën bën emisionet, shkruan artikuj, edhe më bën pyetjen, edhe kudo,
me një grua, se ata s'mund ta mendojnë të rrish 60 e ca vjet me një grua. Pikpamje, mentalitet, popuj të ndyshëm, zakonet të ndyshëm, kush ka të drejt. Po ndoshtë e kam drejt ata dhe ne nuk kemi, nuk mund të themun e dhe, po mu shumë erdi mbarë, edhe në kohë të keqe mu gjindë, edhe në kohë të keqe të gjindëm. Qka si ka qenë jetë e jonë? Po jetë e jonë, unë bi nga Shqipëria, në kohën e Zogut ishte një jetë e qetë, në kuptimin evropian, se gjithë Evropa ishte e qetë, mas luftës së parë botërore. Ishte aty këtu në një atentat që bëshin Bulgarët ose bëshin Shqiptarët, Cenobegut atje në Pragë, ose në Lyqë Gurakuqit në Bari, ose Hasan Prishtinës në Selanik, gjera që ndodhëshin edhe me Bulgarët dhe me shtetet tjera, po gjithë jetën e Evropën nuk e shqetësonte në atë kohë. Unë isha birë prokurori, birë kryetari gjyqit, jetoja mirë, nuk shkoja mirë në shkollë, përpiqesha, dhe i matë në mbante mirë, ishim 8 fëmijë, 4 djeme, 4 vajze, na qonte në shkollat më të mira, për vete, sakrifikonte, nuk luante bigjos ose briqë që që qyshin intelektualit e kohës, nuk pinte rakia, to gjerat e tjera që i normali për shdo njeri që i punonte, se nuk mund të privohet njeri nga këto, po a i kështu e mendonte me të vetën. Edhe në kodrët kësa ju dërgoj për shkollin edhe në Italinë. Edhe në dha mundësin, po me studime ato merë në dha mundësit të studiojmë, po për para se shkojnë Itali, na vjen një ngjarje e madhe për kombin tonë, pushtimi i Shqipërisë nga Italia fashiste. Aty shke shumë e rëndë, për të thanë drejtën. Ne ishim eduku me edukatën patriotike në shtëpinë tonë. Gjyshi ynë kështë ngritë të mujë me Ismail Qemali, firme ati. Gjyshi tjetër i kështë dhe në rrugë, ushtarake Ismail Qemali të kështë mbrojtur atë. Dhe tradicionalisht këshim qenë me Shqipërinë ndër shekuj, që e dokumentojmë. Pra, fryma patriotike të këne egzistonte, por edhe edukata jonë patriotike në u dha në shkollën franceze. Ishte liceu francez, ku në bëshin mësime me tematik patriotike. Se dhe ata kishin problemet e tyre, Gjermani, Francë, e të tjera. Pa varsisht se ishte ishte ti matë. Në Korçë, ishte Korçë, flasë në vitin 1936-39. Unë flasë. Edhe aty unë jo e për herë të parë me Enver Hoxhën? Atje, unë njoha për herë të parë me Enver Hoxhën. Erdi mësus i përkohshëm me orë, jo definitiv, edhe më mori në klasë mua, klasë kujdestarie, kisha dhe shok tjerë, kisha Rejz Malilen, kisha General Sulo Kozelin, kisha atë drejtorin e komandantin e gardës që e vrau më para se të ikte. E dëshmorë të tjerë, akademik të tjerë, njerës të mirë dolin me kohë ata. Vjen afrohet pushtimi fashist dhe mësusi ynë, një francez, na bërë një temë shumë interesante. Klasa e fundit, thotë, kjo temë përkonte me kohën kur Gjermania e Bismarckut do pushtonte Alzas-Lorenin, t'ja merte Francë. Dhe ushtrit Gjermane vinë Alzas, rrëthojnë shkollën, të nesëm shkollës do kishte më frëngjisht, do kishte gjermanisht, dhe mësusi shkollës me kuraj e tha, ora e fundit e frëngjishtes, edhe bërë një gjëti. Dhe ky, mësusi francez, na e bërë një orë e fundit për te, në të vërtet ishe shumë interesante, se të nesëm do kishim më, ishte italishtja. Ne të emocionuar, të prekur nga kjo, tha, pasaj e mbylli atë mësim, me një fjalë të urtë franceze, të ftesë shprat dhe, është fati me i mirë. Se si mu dha, jam qik natyre impulsive, dhe mos kisha qenë natyre hedhu impulsive, nuk do kisha bërë shumë gjera që kam bërë, qofte edhe me rrezikimin e kokës time, qofte duke pas pasoja bilara të më dha. Edhe unë ngrita dhe. Kush ban dekën për atë dhe, s'thon ka dekë, për thon ka le. Ishte vargu i fishtës, atë gjej fishtën e enderonë më tëhere. Nuk e kishim pësor si që e bëri periude e komunizmi që e bëri armik. Klasu u entuziasmua, një ashtu u ngrit në këmbë, u vërsull dhe të se, për të herë të parë klasa jonë theu disiplinën. Edhe mësusi na shikonte me ato sytë e përmallur, se aje dinte se që ishte fashizmi, duke me ndu të ngratët ka qdo heqin, nga zëkjeda fashiste. Dollëm në turmë, u bashkua me turmë, me për më mëdhen, me
këngë të ndryshme, edhe me La Marseillaise. La Marseillaise ishte këngë revolucionare, revolucionit frank. Të asaj kohë, 1789. Dolëm, atë jo bashkohëm me popull, bërë korqa zjevët. Ishte 4 prill. Kërkuam armë të vemi, vetë edhe unë të komisioni armëve, dhe kryetari i zyrës provizore të, si quhet, të rekrutimit që mbledh ushtar, nuk ishte Enver Hoxha që ja kanë përshkruar, po ishte Abbas Ermeni, ai që kryoj ballin kombëtar. Shkoj me, ishin dy kosovarë, Ali Boletini, edhe këj tjetë që meresh me gjakun këtu, Anton Qeta. Anton Qeta. Shkoj, vllajim, më i madh, shkoj me listë, a i tha, Anton Qeta, vullnetar për luftë, Ali Boletini, vullnetar, Agim Leka, vullnetar, vllajim, se ishte 16 vjeç pa pak, Astrid Leka, tha, ti synë këtu, po pse? Po ti s'ke mbush 14 vjeç, ku do vish atje, nuk marim në Kalamaj, edhe më qyti Kalamaj, më erdhi rand, me thënë drejtë. U largova nga shoqëria. U bë batalioni atje, u përgatit, bëshin ushtrime, ai kishte bërë shkollën e plotësimit për të hyrë shkollën e luftë. Mbreti iku, nuk dha armë, bile iku në mënyrë të fshehtë. Jo ashtu siç bash një libër tash i mos ta kritikojmë, që iku atje dhe njërën tjetër. Iku në mënyrë të fshehtë sepse nuk donte ta ndalonin, se rrimë ne, se u fol fjala mbreti, do vesh jopingat. Kur të vesh jopingat do të luftosh. E ne thoshim rroft mbreti, ne ishim antizogista. Revolucionar, republikan. Ai thon do vet, ata than do vesh jopinga, atë rrof mbreti. Mbreti iku, arsyet e veta, nuk hyn në këtë punë, edhe në gjërat e tjera. Nuk jam politikan, ne s'do të jem politikan. Dhe erdhi Italia, na pushtoi. Vetveti u shkolla të prishin. U prish liceu Korçës, u kthyem për shtëpira. Mirë. Çfarë bësh? Kur ikan në Itali, më quan në Itali. Privat, jo me bushtet në orë. Atje, fati imi keq, a i mirë, që si ta duesh. Një bashkëfshatari, jo bashkëfshatari, një komshi me fshatin tim, që Pijeras, unë jam nga Borshi, original, nuk kemi jetu atje, se nga ka dje Gur Greku, si që ka dje kju Serbi. Atje, në atë kohë, kjo fshatari nga Pijerasi, qëllon, mi mbretin perandor, 5 herë, nuk e vret. Vasilaci. Vasilaci. Po. Lajmi matë në Itali, kanë dash në vrasin shqiptarët mbretin, u e gusu në italianët gjithët, e u qëllova në shkolla atje. Po mendo, shkolla të smadhuara se bëheshin gazerma një pjesë dhe shkollat në gjeshëshin klasat, s'kisht e vend. E në oborën e shkollës, gjithët italianët, e mëj fort i shkollës, një arrogant, në një nxënës që nuk shkonde e mirë në shpi, e kanë fut në konvikta ta, 20 e ca vjeqë, unë isha as 16 vjeqë. E në mes gjithën, thëtë, shqiptarën, thëtë mua. Ju keni dash të vritni mbretin. Unë them jo. Kryeministri ju është një kukull. Kukull ishte, Vërlaci. Po, nuk bëra zë. Flamuri Skënderbeut ka skeptit e liktorit. Këtu kishte anësh shqiponjës, skept do më dhenë që ishte romanizuar, në kishte pushtuar. E rëndi ishte ajo. E prishi pasaj Mussolini, brenda luftës. E prishi se e pa që këtu shqiptarës dhurojnë do të flamuri, ja hoqi skeptë, bëri flamurin original Skënderbeut. Në kohë okupacioni, është interesant kjo. A i më tha mua këtu skeptet? I ka unë. I më humbi të rua, si i thoni ju, më mbaroj, nuk e durova dot. Nuk e durova dot. A i ishte, i ma, me ndo, më ashtu, arrogant. Edhe, i apë një grusht, vjen zorë kër e kujtoj, ran tokë. Atëherë ka qenë një boksier, Max Schmeling, si që sot për shumë, si që ka qenë dikur, Muhammed Aliu. Ran tokë, mora një karike si Avicini i Kivoljet, se afrojt ku zdoj, 1600. E rëndi ishte, them, dheritin. Po e bëra, munge s'jeli, me flamoni s'ka shaka. Unë kështu e kuptoj. Në ku stalet, që shky Don Kishot, le thot. Rezikoj jetën e vetë, shkollën e vetë, busën e vetë, ishte muaj maj, prija shoni nga shkolla. Me ndo t'i shkoj e babaj tim, pa dëftes. Bënde sakrifica i shkreti, e më t'i shkoj pa dëftes, shkoj, hum shavitin. Fati im, Qemal Stafa, studionte në Firenze, ishte student. Merë veshtë Qemali, edhe vjen me njerë. Mbahu ke skeptet e liktorit, se italianët thonë që s'kemi pushtim të Qipërisë. Demagogji, kemi bashkim kurore.
mbreti Skënderbeu Kurora me te. Ajo ishte sa të manonte lufta, pa bishin 5 milionë italianë ata, mos u bë merak. Aty në Shqipëri. E unë bajte për atë, shpëtova. Edhe pas... Edhe vendosa, jo, do dali pari klasë o s'ka, s'kishtë në nërmën, thëmë dërit. Shpëtova dhe nga një tjetër, nuk musulmua, luje me top, futbol. Isha në klasë të 4 edhe ishin luje me klasë në 8. E unë luje që kohë. Vite vu këtheve në Shqipëri? Pas... Bërë, se, po kjo erdi, atje e thash unë, Asit Leka, Vasil Lashin, e varën, po para se ta varshin, i thanë, qëfar dëshire këtë fundi? Dua një krehër, tha. Po, është dëshirë heroike, që dali i krehu, të vdesh i krehu. U këtheva në Shqipëri, sa këtheva në Shqipëri, më futi që më rëstafe me grupën e Shkodrës. I ri isha, luftova me gjithë zemë. Po, kur u prish mukja, ne ishi vulkan shpikur, pa u prish mukja, se ishim kundështar, Balli, Lëvizja, njërën e tjetë, u prish mukja, o da ishim me komunistët, dhe fillojmë të vritëshim dhe balista. Po, ishe vlaj, ti kur zvere do të vlarë, ndajen, si mund vërë se fshatarin, kje ka gabuar vlajim, duke i mbushë me ndi. Du të pysë në parantezë një diçka, në qovë se ke një ori. Ashtë spekulu shumë mediat shqiptare, që Qemail Stafa ka qeni dashuruar në Nëgjmi e Hoxha. Janë gjera, unë si them do të them deri, se janë gjera, ishte nuk e thua do të, nuk e thua do të. Ka dal një ati në Tiranë, në gazetë, ja fut kotë, Nëgjmi e Hoxha, me këte, donë dhe vajzë, do ishin këshu, jo. Qemail Stafa ka qeni idealistë. Ku ti jesh që mërë stafë, patriot, adetar, patriot, imam. Komunist ishte për të mirën e Shqipëris, për të varfërve, se mirë ishte nga vakti, nuk ishte keqë. Donde që ata... Edhe në atë kohë të ishe komunist nuk ka qëndo një gabim. Ka që normale, mërë, ka që qmim në Nobel në Francë ishë komunista, shkenë starë të mëdhej, po nuk e dinin që bënde Stalini atje brënda, mërë, miliona njerëz i internonte, mërë. Ka ka se silu më keqë nga Hitleri, mërë. Anti-njerëzore, kriminale, e kemi dënuar të gjithë, se kemi qenë i vetëmi popull në Evropë, kemi mbrojt e brejtë. Êshtë një realitet, e këta kemi përnderë këtë gjë, mi pa i vrau dhe shok të vetë. Përndaj, po ne si dinim këto, edhe kujtonim se komunizmi do zgjithë problemet sociale, po dhe probleme nacionale. Do me theme, komunizmi do zgjithë problemi Kosovës, se ne luftonim. Dhe flamuri kuqezi do të valoj për sëri në Kosovë e Qamëri. Kjo ishte ka nga jonë e shkollës në kone zogu, temi drejtën. E tashin ne kujtojmë të realizonim, mendonim të realizonim në përmjet komunizmit. E duke që vlezë me slavët e kujtës politika, sepse ishin ata që drejtonin, Miladin Popovici, edhe këta tjerë. Mirë, po më intereson... Që më nësau ka që figure pastër, ne Gjime Hoxha ka fjetë shpitime, në datë 21 janar ishte datë lindje Leninit. Ka arë prapë në katë shkurt në shpitime, do me dhenë, kemi pas lidhje me të, se ishte sekretari njës, ka lenë motën ti, iku nga instituti, la motën ti me përgjejse, do me dhenë, kishim lidhje, e më rogjë unë kësha qenë zënë si ti, do dilte nga baza ku ishte atje, nga shpia ime, ishte hapur dera, që e rëthoni shpin, dilte në kopshtet e Tiranës, për shpëtuar, do me dhenë, nuk kishim të panjohur, po të thua që ka qenë dhe, nuk e them do, skapse. Nuk futëm të jetë. Do të thotë, mirë, kujti duhet kjo? A di pëse ta bera këtë pyrje? Për arsye se, po e shef që edhe historia dhe gazetaria në Shqipëri edhe në Kosovë dominon kryesisht prej spekulimeve. Do me thonë, spekulimet shpesher jonë mundu disa njerëz me i bo fakte historike që në fakt nuk janë. Nuk janë, prandaj ta bera këtë pyrje. Ti e di që edhe ashtë shkru një liber gjoja për figurën e Enver Hoxhës, se s'ka kur gjanë atë liber, për pos që hidhët aja teoria se gjoja Enver Hoxha ka qenë homoseksual, e tjera, e tjera. Tani, do këthejmë tek lidhja jote gjatë luftës, ma ke të regu një epizod shumë interesant, takimi jëtë me Tefik Çangën në Ferizaj. Po, është interesant edhe... Ekziston sot një polemik... Që më ke thonë se Tefik Çanga në tha që ne nuk mund të bëhemi vlezër me Serbë. Në spjegoz... Këtu në Ferizajnë kështë i shpit mirë. Në cilin vetë? Në shpit Serbi do këtë qene, shmun e mirë ishte. 23, por u lidha me botën 21-shi, ra Serbia, fitoj Boshti, u shtirit Gjermane, u vërsullin e për Balkan, Italisi i la një pjesë të Kosovës, e mbajti Mitrovicën Gjermanë,
për minierën, jo për tjelën në diqit, të keni qartë. Ishte interes, po administrata ishte shqiptare. Gjafer Deva, Aglagaj, një kushërim, Kadribej, Borshi, ishte atje, që administronin edhe. E Macedonia një pjesë ishte me ne, një pjesë këmë me Bulgari. Si ajo, situata... Ndarja. Geografike, asaj kohë, ndarja. Por, që ndodhi, Kominterni, shoj një tipa u prishur akoma, shoj një direktiv, donë të të mërë të vesh, se deri ku shkon direktiva, edhe në përmjet aksionit, do mërë shvesh. Dhe urdhë, në 24 korrik, në të gjithë vëndet ku ka një shite guerrile, të prite linjat telefonike. Mua më qëlloj dibër të madhe. Ati punoja, me rininë e dibërës, ishte dhe Hibe Palikuqi, ju e keni pasi heroin, Hibe Palikuqi. Hibe Palikuqi. Ajo vinte në shpitime, mëson të Shqipen, mëson të dhe si revolucionare motën time. Ka dhe këngë për Iben, për të fikçangën. Ashtu, e, më vjen mirë, se e kanë qenë njerës të mirë, atë dhe tarë. Mos kujtoti, e kishte heroin, por nuk ishte komunista, e donde atë dhe unë Shqipërin. Donde dhe në përmjet nesh, mësoj edhe shkrimin, ca gjera të tjera, të mira, të asaj kohë. Prem linja telefonike. Po mori vesh gjithë bote që u prën lidhjet, mijëra kilometra lidhje telefonike. Do me thënë Kominterni kishte që direktivat në gjithë vendet e Evropës. Ja e para, punova në ato krajina atje, ka qenë një qema Lagolli, Gjevat, Agollet, që ishën prej Dibre, këta. E të tje kanë dhena dhe dokumenta, janë dokumentat këtu. Vërtet to ishte 22-shi. Kthehem pastaj, 23-shin, Enver Hoxha kishte nevoj për ushqim. Për brigatët, po bëhesh brigatë 2, brigatë 3, shatarësia ishte trohë, qermenika e zezë, nuk i thonë kote zezë, ishte edhe varfër, hashin bukë me tërvokë, se i thoni, si punë gjize e dobet, atje, atë kishin kumëllat verdha, me bukë misi të reditëshe, ti bje me plumë, me zishpohesh, bereqatëve, se kejmë bëjtë shpirtin gjallë, mu me këpusë, me pinga, nga to pingat e makinave, e rota makinesh, ku bëshin pusët me qafat Shqipërisë në përmale tona. Me gjitha, të bëm të punën tonë, shatarësia në mbrojtje, në mbajtje, por nuk mund të jeton të brigata në kurisë të një fshati. Bashkosh një fshatat, ndash një ndej, për të mbajt një qetë, jo më batalion, jo më brigatë. Për andaj, duesh, i thot Mustafa Gjinishit, kështu puna, të mërë të Mustafa Gjinishit me njohje që kishë në Tiranë. Mustafa im tha jo, tha se bëj do, tha se ka arë Gjaver Deva. Gjaver Deva, ministri i brendshëm, kishte krijuar një qeveri të re, erdhën Gjermanët, okupacion i ri, po Gjermanët kishin ato të tyret, sifatet, rregullat e tyre, edhe nuk ishte kollaj, prandaj kjo zbehet. Duhesh ardhë në Kosovë, të siguroni ushqime këtu dhe t'i kthenim në Shqipëri. Vendosa, kishin e dy shokët mi, Adem Kosova, Adem Krasniqi, Adem Beluqi, thonë Elbasan ati, shokut. I thashë ati, vjen me Movitha. Ishte atentator i fort, killer ashtu të vriste, vetëm se shpejtonte një qik, e kishte atë. Kështu që, aqja fred, ja për e omendje. Gjeta dhe një shok tjetër të mirë, vullnetar, me kokën tonë, me iniciativën tonë, edhe vendosëm të shkojë. Me gjithë, u lidhëm me Gogën, edhe Gogën tha, ka që para kemi, gjithësejt, ishte financier, ishte Klezi, Abdyl Klezi. Mori, 2700 Napoleon në letër. Këto 2000 po e jap juve, tha. 700 po i mbaj rezervë se na duhen. 700 për gjithë Tiranën. E di që do të thotë, letër ishin të shkretat. Ishin gjithë 120 Napoleon në armë. Mbaj një parti politike, një lëvizje, lufte, me aqë para. Me gjithë ata, gjitha, formë tjetën, e bëra milionere përstaj. Po, u desh koka, të vjesh në rëzik, edhe kjo punojnë qikë. S'kisha, s'isha sushtarak, s'dija unë, isha student shkollë. Erdhëm këtu në Kosovë. Takoj një met me met Sokole, është në Tiranë, ka dhe në, është intervistuar. Ismet Shaqiri, Gjavit Nimani, këtë tjetëri, Hoxha. Fadil Hoxha. Fadil Hoxha. Fadil Hoxha. Si jo, ishin dhe të tjerë, kështë që takuam ne. Të luftës Spanjës takuam. Edhe në ndimuan shumë. Kur shkova të Ismet Kekyl, Të fikë qanga. Të fikë qanga në Ferizaj. Ferizovici, thështë atë e Ferizaj. Ferizaj. A i më tha, edhe unë si ju me ndoj. Por, nga eksperienca që kam këtu në Kosovë, vërtetova, se zvesh do të vla me slavë.
të paktën në këtë bresh. Kemi hala vra gjakun që i vdert në 13-ën, 14-ën. Sa jemi sot, 23-shi. Sa vjet kishe? As 30 vjet s'kishin kaluar. Për 30 vjet nuk shuan kaq, nuk thaat ky gjak. Këtu mua më quajnë albanac. Këta tjerët quajnë shifta, edhe emrat na e kanë ndryruar. Jo, jo, e dimirën, jo mua. Edhe shkova në Pej. Atje në Pej, shkojshim në baza serbe, jo shqiptare. E ku shof një vajzë, më thotë mua, atje ku banoja. Erdi Gjafirdeva, bëri ca vrasja atje. Arsyet e vete, i di vetë që a ishe nacionalist shqiptar, jasaj kohë. Po ne shpëtuam, shpëtuam. Thonde në gazetë, kanë ardhë komunistë nga Shqipëria vjetër, të prishin Shqipërinë e re, e thonë të Radio Tirana, ne dinim që ishim ne. E më thotë ajo Lubica, thotë, ju jeni shiftar, këta shokë të tu disa, janë albanas. Po pse, që kanë? Për 30 vjetë që i në ndaun 13-a, u ndryshoj raca, isha me kulturë, nuk isha pa kulturë. Për kohën, si do, më ka si me ata, spëse për 100 slavë, të ishe. Vija nga kultura franceze, nga liceu klasik italian, edhe nga kultura familjare, edhe nga dëshira vetë vetës që kisha të ndenjur, e diku i thonë ndenjur, ulesha, nuk zhe, studioja në kohën e lirë, që të bëhesha, jo diku ishi për drejtuar, diku ishi për vetën tënde. Mirë, pastaj u këtë... Edhe ata nga thangë shumë, atëja thash, ndalë, këta diskriminojnë, se ftyrë ati shiftarit e kishte vrarë pak djeli nga, se ka ndimu babën në arë, me punu në arë. Kërë këtheve në Tiran, i raportove në Verhoxhës për këte? Jo, më stakova se ishte, nuk arrija të atakoj, ishen që me niku në Tiran, thash Nakos të e tjere. Nakos Spiros. Astrit ki kujdes të se këto jam e zararë, edhe kishtë të drejt Nakua. Pastaj, kur o angazhove në brigadën e Mehmet Shehut? Kam bërë gjatë luftës 24 aksione zyrtare në njësitë të gorile, si komandant i njësitë të gorile të Shqipërisë. Aksion? Aksione zyrtare, që do thët, atentate? Nuk më ka pëlqyer. Se kisha njerëz me balli, dajen, vllan, gjajen. Edhe mendo, unë e dija që këta i mbushin me një fshatarit, që bëhe fshatari me ne, vëllisht, kundër nesh. Atere, vrita të që i mbushin me një fshatarit, pëse të vrasish fshatarin, që u bë vëllisht. Dhe nuk më pëlqente. Edhe shukyr, ka shpëtu Perëndia. Do të kësha bërë, isha gjeja me letë. Bëja gjeja me të rënda, që si bërin do të këta të atë. Qëfar aksion është për shumë? Aja të të themu. Atentati, në të ko, aji që ka revolverin dorë, ka dhe një granatë amerikane ose engleze, edhe bën atentati ati ku do, kur do, edhe në vend në caktuar. Dhe populli hapë dyrtë. Gjithë populli ishe me nëmër. Atentatorit të kjo ishe ro. Obor, a ishte edhe me kopshtie, me obore, me gjera, ike, ja. Edhe aji kundërstari që ishte, para se ti dilte balë për balë këti njeriu që i ka gryka, revolveri ishe si gryk topi. Edhe aji armatosu t'ishte. Që më duhet kjo sport, thonde. Unë me rog jam. Edhe evitonte, mos t'ande në i plumë për vete. E kuptoni? Me gjithate, me hitët e atentate, kanë në që e dyre. Êshtë e vërtet, që ka pas raste e marë me atentate. Po jo, dorë në fundi se dha shumë. Erdi lajmi të baza e mërdishticës, i cili ishte ortaku e Mverhoxhës të dyqani Flora. Mverhoxha pa Esatin, zbëndet dot. Edhe Florën e kishte Esati, edhe ishte i nipi pashajt të Elbasanit. Më dhenë, jo pashajt, në pashajt. Për tjenë, këta i senatë të Lushnjës, përëndaj, si të të bëjmë, tha, ishe Nako Gogo, një shoku jënë, anta i komiteti qëndorë, të rinisht të pajë, 10 vete ishë në da, Muamer Spajiu, pas ta i shkoj në Komision Ekonomik në Moskë, ndë e këte, pas ta i ra dhe ajë, si gjitha ta që kishin mëndin në kokë. Tha, do vi, aji, Mustafa Kruja, te Gjevdet Aslani, e këshin kushri, edhe njëtë marë, informatër, në e prurin e. Si t'ja bëjmë, thënë këta, e regulloj unë të shumë. Kjo atentat bëhet në 3 sekonda. Nga zbritja nga makina, dhe në hyrjen e
dentistit. Ai ruhet këtyre gjërave, se kryeministët i ruhen. Atë kjo për këtu do 3 minuta. Në këto 3 minuta, po qëmë të zotë, qëllojmë, kemi bërë atentat. Po kjo s'bëhet më kam. Edhe atje s'rridot, se karoje, ta presi shti kur t'vija i. Edhe në të vërtet, a i thanuar në nëta, a i erdi nëndë të nesër men. Aq, i ruhe shtaj pune. Shusta. Duhet me makina. Ku t'i gjej makinët? E bëjun, e bërë atë dy aksionë. Kujt ja dërzoj? Dërzoja Shahinit. Shahini ishte ushtaraku i partisë. Ai njeri u qarkohet që meret me organizimin, në regull. Po unë varëshe nga lartë, nga Udheqja, Komitet Qendror, Shtabi Përgjithshëm, Gogo Nush, sekret, kur në herë nga këta. Shu ishte organizim, mu ishte autonom. Bëja në kokën time, po edhe i varë. Po për këtyre, jo për këtyre. Dorëzova makinat. Edhe, ku përgatit atentat, më thënë do rishë këtu, të rrugë e Dibrës, është një mapo. Rrugë e Dibrës, rrugë barikadave. Deri në fund të aksionit, unë në kam, ata dy tjera, të tre tjera të hynë. Edhe ai organizatori e bëri, vetë nuk mori pjesë. Qa këtoj, shqyri bërdzollin, e dy tjera, qëlloj e, qëlloj tak në krah. E mora vesh, ikën ata, ka që pati, be minuta. Kush ka ngejnë atë kote të vinde mërapa, ti kanë registru target, po mërapa, e dinte e se që se automatik ishë një gjithë. E pashmi përfundimin, u grumullu popullu, i ka strit, shko raporton në qendrë, te sa dishnica, që atentati bë, dorën se dhja unë. Kur mërën e vesh dorën, thash me vete, sa mirë, nuk e vëranë. Si, a i nga ka varë shokët, po, nga kishte varë shokë, ku ishte kryeministë, a në atë kohës ishte kryeministë. Kështë qenë shkollë me baban tim, gjimnas, dialitik, kështë qenë shkollë me mua, besimim, e këtonë, qaj qera që unë stisit të shpjegoj. Plus, kisha dëgjuar se shpëton të qifutët. E mua më dhimë se shkën qifutët, edhe që e ndërë për Shqipëri. Qifutët ishin dhe mësliman, që dhe kur i kontrolonte, nga poshtë, e vishin rejkë, ishin bërsunet. U ishte ca gjera, i bëri Shqipëria, më nderoj gjithë botën, më nderuam. Sot, qëkosht në Evropë, kush është populli, cili është populli që janë Shqiptarët, e kemi përnderë. Edhe aji, kolaboracionisti, aji poshtri, traftari, që nga vari shokët, po. Ama punoj edhe për Shqipëri, për gjuhën Shqipe. Gjithë jetë në vetë. Pra, kështu ndodhi kjo, edhe aji shoku që ka bërë atentatët, ka bërë një artikull. Dhe një ndërron, atje në Zvicër, shkruan, edhe thotë, kamë, po, atentatë ishte kombinuar, zbërështë atentatë pa përru lajmin aji, zbërështë atentatë pa përru në pa për makina, zbërështë atentatë, pastaj, thotë, makina që ka marë filan, jo, a i sështë në gjendje të thotë targa të makinës. Unë i themë sot, mas në 69 vjetë, i themë targa kaq, 1100 koloniale, blu. Kur edhe njerë ishe saks, du saks. Do me themë, kur t'japë këto, unë jam, a i që ka pjesë në time, ti ke pjesë në tëndë. Edhe ti s'ke hyrë makinë. Zoti përgjegjë si ishë një qita e vëgërë. Me gjithë atë, me gjithë atë shtetim, unë të maj, a i dekoratë, tjetë me shokon e verë, unë për te, nuk përzijem, si jam politika. E more vesh, përndaj, këte e quaj unë pjesmarje, po edhe këte kam me pishman. Mirë, qa ndodhë? A, zisë qam i deshevrit që unë, për fatë keqë, isha me atë Kosovarin që thash, Abdem Belul, a i të këpuste. Edhe, as të ta, ti mbaj veturën, unë mbaj, në qeshi Skënderbej, do dali nga ministria, qëlloj unë këte, e qëroj unë këte. Në ora një, në thotë gogone, del nga kjo ministri. Kështë atë nga Vlora për të marë forca, ka qenë me balë. Dinte Gjermanishtin, i ka bërë atentat zogu, ishte trim, me fletë, temi deli. Një shokujën, kur shkoj ky, të blej bukën në ora 7 mjezit, pa revolver, a i e pa këshu, ja këputi, e vrau. Edhe la i mëroj, më thëtë gogo mua, asë të ta, mbaroj e punë, si dhe, e mëroj, e vrau liu, li, a li visha. Pa mi, e vrau liu. Dhe ku kam qenë Londër, fati imi keq, më thëtëm për dreka, ja, i biri këti të vrarit, që e vrau tjetë kush, që kështë e vrarun. Ore, e thësh, ti po më fton për drek, po e diti që unë do t'isha vras si babaj tënë, e a shpjegohë, me o të qeshë më njerit, u përqafuëm se dhe e shqiptari mirë do më dimonte për ngritin e Skënderbeut, në Londër, a i do më dimonte, a i biri të raptarit që mund të thot në njerit, sot janë rehabilituar, nuk jam me ata qepë. More vesh kjo është, nuk kam marrë pjesë, ama aksionet që kam bërë unë, thot, një ushtarak që po i studion, nuk jam bërë në Evropë, as në Oslo, as në Beograd, as në Varshavë, asë në Paris. Nuk është kollaj, mos.
ti hysh ministrit ekonomisë, se ai nuk e merrte dot autorizimin, ju thash përpara, që se merrte dot autorizimin, Mustafa Gjinishi. Shpesh, Enver Hoxha e kërkonte, pa autorizim ne brigadat ishim pa bukë, zhvishim dot në Kosovë, shqasë njeri, po stop dot në luar, janë caktuar, ku hante Gjavredeva, më ishte, aq i zhjuar, aq i zoti, nacionalist, i poshtë, të ishit dushti. Edhe në atë rast kam bërë një punë shumë të mirë që shpëtoi deshevrandësh me Gjaferdevën. Po ai ademi, ai kosovari ta vrishte. Po që lloj fati do ta shpjegoj atë se si shpëtoi ai edhe vazhdoi pas ai punë tjetër. I futën ministrit me revolverin në kokë. Do firmosh në të bardh. Nuk kam ardhur për të vrarë. Në qoftë se kjo ke në një anzhen, në një mjet sekret që jep alarmin se un kisha parë film amerikan, kisha lexuar nga ato romanet. Përpijem në 24 orë. Edhe diçka kishte mbet këtu, edhe pse s'isha bërë oficer mushtarak, s'dija nga 18 vjeç, a di un, pa një muaj. Jo, dijo muaj thësh. A ishte trim, a vlora, të merrte gjak në vetullaj. Edhe kishte për turp që një çunak po më detyron mua me revolver. Edhe ezistonte dera çel në moment hynte një tjetër. Mendo ç'bësh atje. Tash mosh po ton ti dhe un. Unë, ja fjarën e nderi që këtë autorizim nuk do të bëjtë njohu në botë, se s'kemi interes, do të përdojmë deri në rënin e Gjermanëve. Edhe Gjermanë do bijen, do një ju, Gjermanë do bijen. Se kanë ardhë nga Stalingradi e tjera. Prandaj, apre mua, le delysh, i thash frëngjishëm këti. Ka thënë Luigi 14. Pas meje, ku desh do më, u bëf kiameti, se shpun me autorizimi. A je pa që kishte të bënde jo me një djallë, si do këto po një djallë që ishte i përgatitur. A ma mbushe mënde mërë djallë, dhe shkoj të kasaporta, ma dha firmën të barë. Ashtë 2 minuta në qofë servis, dhe ku kam zbrit ato shkallë të ministrisë është bashkije soqme, kisha dëgjuar unë të dridhen leqet e këmës. Këtë gjordi, ajo qenë ka një frike madhe, fiziologjia e shpjegon, që unë e pritë që nga lartë të vinte të kyrojet, të më qilonin mua, dhe xhepi ku e kisha vënë dijen dhe ai asiroi smershin vesh kompromisin që kisha bërë me të dhe ai rrinte i nderuar. Në xhep un dallohesha që isha i incideve gorilë para një komunisti qelbët që e qëruam me këtë pastruam. Kur shkova atje, më përqafuan edhe. Shi ka mundsi këto ata. Por thon, kujdes ta, pse thon? E ke bën kokën tënde? Po e kam bërë se po kërkoja leje, ju smipshit leje. Po shqipshin leje se nuk bëjnë këto gjera, se Gjerman, po të kështë dështuar ti, vërqin 200 vete nga ne që të mos hymlen për ministrira, të dhunojmë ministrit e Gjermanve që këshin vënë Gjerman. Po vetëm ka një gje, më do isha vërari pari, zëta më shë avesh që ju do më dënonshit. Qeshëm, për që po. Kjo është jeta e realizohet. Edhe Kosovën ta kalëzohet, Kosovë kanë bërë i punë të mirë, edhe i falenderoj këta që në kanë dimuar, edhe a i që shkruan kundër meje, thot, Astrid Leka në Kosovë ka për këtë populli Kosovës do të japë, të një ditë ta kesh në arkivin personal. Populli Kosovës ka ndihmuar shtu njësitë të gorilëve të Shqipërisë. Ai thot se njo fare, më ka shkruar libër, më ka bërë burr të mirë, njerëz që bën aksione të kësaj kategorie. Jo një, 44, po që lokalizator janë 56 aksione. Ai thot, çi ka mundsi. Në librin e juaj ka shkruar edhe Mehmet Kajtazi, apo? Ka atë në shtëpi 4 orë, ka pa arkive. Kurdo. Vetëm e ka shkruar shumë kapit të fund fare. Ndezja e shiut, ha? Libri Ndezja e shiut. Po ka shkruar një diçka shkrimtar shumë ndër. Po ka shkruar një parathon. Dedikasi. Po. Edhe këtë mrekulli po e përjetoj. Po ja dhuroj romanin tim njerit prej personazheve më të dashur, pa cilin pikrisht romani im nuk do të kishte porosin që e ka. Zotit Astrid Leka, Prishtinë, 8 tetor 2001. Por, më intereson diçka, pas lufta, krejt ky njeri Astrid Leka me këto përpjekje, angazhime, pjesëmarrje direkte në lufta, atentate, andej këndej, pse të internun, çka ndodhi? Efektivisht, për mua nuk ka kur një urdhër internimi. Por, mua kam dashë vrasin prapa krave 8 herë. Ka marrë vesh. Jo, gjithë gjatë luftës. Ka dashë vrasin një shoqen tonë, është herojnë e popullë të sot ajo. Shejnaz e Juka, e kushirja që marë stafës. Ajo është kreta. Tendenca flirti, si pun gjysë dashurie, me një shokun tonë, me Mehmeti, po, nga Elbasani,
dhe mi po e kapë, dënim me vdekje. Mos kishim baca, Ramadan Qitaku, ajo kishte marrë fund, asë një shtori s'kishte hyrë. Ajo që janë këto gjera, edhe tha jo, para Ramizin je bereskjo, Ramizin e pushkatuan. Edhe jo tha, mi po kjo vëra shumë. Unë isha përgjegjës i saj në batalion, si shantari i qarkorit. Edhe këta të tjerët që nga Dhimitri Shutrihi vareshin nga unë, se isha sekretar e se antari i qarkorit, merresh me gjithë cilin studenteske. Quam 100 student brenda një dite në mal, në 1 maj. Dhe më vërojnë ki kujdes nga Dhimitri Shutrihi, ki kujdes nga përparisto, ki kujdes nga ky. Dhe unë hapësha sytë ku të kisha kujdes në atë mosh me aqës. Unë e ta i kisha si profesora. Vinde zorë kur e mendoja ti kisha unë kujdes të kontrolloja. Me gjithë dhe bëra punë. Edhe punova mirë atje. Por, nuk kesh dakord që të mos pranohesh Shejnazin në rini. E përjashtuan ata nga partia të në rini. Alqikondi që ishte mbi mua, sekretar partije, edhe që kishe kalu në tortura, kishe dhe në prova, dhe kishte këto të gjithë të djegura që i vishin vezë italianët për ta torturuar, e kishte no, kishe dhe në prova, ishte foku mirë, me ndonë të. Se pranohem, ku se pranohem partia si morale, morale. Edhe se pranohem dhe në rini. U thëtë, po, jo, po, jo. Këtu filloj krisja ime. Atje në malë, më qënë me englezët, e më verhoqa, këthejmë nga englezët, shërbim me bëjtë mirë, nuk më pëlqeu se kur vajte me englezët, për të zëvëndësuar kërë që tashkon, më pa të thënë, ki kujdes, kur të vija baskupi këtej, thua e englezët është milicë fashist, dhe mos i tako sa ta duna baskupin, dhe unë duhet i futë që në pyllë englezët. Mi po më thoja, ku është lojaliteti këtu, ku është pastërtia midis u thejsh, a ish antar i shtabit për Jezu. Unë e një fisha baskupin që i liceun në Korçës, vinte viziton të Petritin, djalin e vetë, ka vdek i shkreti, rameti pa shpirti. Edhe viziton të atë, më duk të pa drejtësi. Bëja që mos, edhe takova, u takuan ata me ballin kombëtar, ata, dhe unë dokument kam sot nga a i përkëthysi e englezve, ka shuaj një dokument, kështë vdekur të shibon, ka shuaj një dokument, kushtë të thonë veteran, si është e mundu që shoku e më verë ka quar Astridin. Po e dinë të shoku e më verë këtë Astridin që onë shoku e më verë. Dhe unë e dokumentoj. Është një aktivitet për luftën nacionalë shqiptare. Edhe për fat nuk qëllova unë të gënjeja englezët, po që i baskupi që i serdi, që i metë se seri atë qënë e tezës në mukje që e dindi të prishesh. U prish mukja, nuk më erdi mirë. Vla imi që në mukje, agimi, a i balisti, unë ishë janë lebinot, jo delegat, ndodhë lebinot se vijam nga englezët. Dhe tashi, vendoset prishje e mukjes. U prish familje, u prish harmonia në shpiton. Ca e kishim prishur nga politika, gjithë beshim shpi, vlezë, mota, gjithë me radhë. Gjithë ishim e lvizir, vetë ma i. Në shpiton hynte Mitat Frashi, hynte Alim Begeja, hynte gjithë atë balistat, hynte Qemal Stafa, Nezmi Hoxha, gjithë atë Gogonush, dirisht, shpi patriotë, shpi atetarës, kjo që jetë e jonë. Edhe, në këto, unë është u, të vim prap të lufta. Mbarova luftën, kam filluan të më trajtojnë shumë keq, si trockist, ose një fshat trockin pare. Nuk mund ta merrni me mend. Kur të erdhi, domethënë, ai vendimi për diskualifikim, për denigrim, për diferencim? Jo, me thënë drejtën, më burgosën baban. Babaj s'ka qenë kur në politikan, ka qenë me fanoli. E burgosi zogu, e internoi zogu, edhe pastaj e thiri zogu, e vuri kryetar gjyqi, prokuror. Punë në vetë, me diplomë ishte, në rregull ishte. Partia në krye ishte Shoku Enver. Do më të ata që këshindonë, nuk e bërë Enver Hoxha këtë gjë, po ata që e... Ishte gjerën, ti që i biri, i krimineri, unë, Astrid Leka, që i kam bërë gjithë të sakrifisa që të vijë këj pushtet, në, duke kujtuar se ishte pushtet popullor, jo se të dhe ishte diktaturë, më vonë e mora vesh, atë ti mua të më vëshë përban kriminel, e bërë, baba. E liruan, më bajti një dy vjetë, e liruan, po, me vullë. Atë e thash, Astrid, shkolla ty s'po t'japi. Për në këtu shkollën u hapi Instituti Pedagogik. Ishim 600 veta konkurent. Mbi ta ka qenë Shaban Demiraj, që ofse njëti. Po një, që u bëkër të Akademi Shkenca, po. Edhe Shemala Gjesani, folklorist. Edhe unë që ethëshim. Unë thash, do t'a bëj. Punoja edhe mbaruam. Kur mbaruam në fakulteti, unë mbarova dy fakultete. Është dokumenti atje. Histori dhe geografi edhe gjuhë letërsi. Shabani mbaroi një, ishte i zoti,
i lumt, më nderon, nuk dua të ul vlerën e tij, ai u bë lingvist, nuk u bëra unë. Edhe ky tjetri u bë folklorist. Ka vdekur shkreti, burri mirë, ka lënë material shumë, edhe unë meta njëri tesh. Pastaj mora në institut shkencë. Duam prej teje të bësh një monografi për Haxhi Xhamilin. Sepse kërkon shoku e mver. Ja kam thënë, ka thënë, ta bëja striti, mjefte, a i vetë, mirë. Filova punën, në shpiti me baba im ishte gjallë. Qa Haxhi Xhamili mërbira, Haxhi Xhamili ka qenë më antipatrioti, më anti-shqiptaj që mund të ketë historie Shqipërisë, ti do bësh patriot Haxhi Xhamili, që bënë, jenë vete. Po jam kanë ngarku se jam punojnë shkencorë atje. Në 1952-shin erdhen, Luan Omari, erdhi Arben Putoja, erdhi ky Ibiri Hoxha Kadris, do më thënë Bujar Hoxha, erdhen shumë të tjerë, e u zgjerua Komisioni Historisë, dhe me vendim QVI në 1968, jam dhe unë atje, jam temën me Arben Puto. Na i pëshin 1.000 lek në mujë, shtes, roge, ka dokument. U tha që i do bëhet Hasan Prishtina fashist. Po që ka bërë Hasan Prishtina? Ka qenë fashist. Pyes baban jota, kam qenë në parlament, e kam dëgjuar Hasan Prishtin, ka thënë, do dalë dhe unë malë me ata, një me zhlizin turkë, thë. Pyes Samet Gashin, jota, kam qenë në Shkodër, ka thënë kësu, kësu. Po çfarë do bënde? Do binde një makinë me armë në Durrës, do të ejpte ai poeti ushtar. Ishte një poet që u bë me duqen, e u bë me duqen, po hajtme. Kishte studiu në kolegjin timaj. Qa gjera tila? Unë nuk mund të thoja deklarata me, po u largova, me lezet, nuk dhash aktivitet. Internim, kanë dash të më internojnë, por nuk ja kanë arritur. Shpesh herë, po të tregoj me interesantet, ishte viti 1956. Vazhdoja në të dy fakultetet, dikush sigurimi që vëtej, në qështë, s'ka pasigurimi kush, bënde do të pasigurimi. Po nuk isha shqiptori tyre, nuk pranoja, kisha thënë që s'merë me ju, nuk doja, gjëmë Shqip, ajo ishe arma me mpreft e partijës, po me që ishe komunist, pëse do t'i shërbeja këtyre? Unë ku kryua sigurimi, në mars të prill në 23, nuk pranoja, për arsye se isha, kisha dhe balista në përreth, që më duhet e i sport, nuk doja. Mi po ta bënë punë e tyre, bëjmë fshetë, zi, pa dalë fare, edhe e këshim bërë. Ti pritet, 14 janar, ishte koha më delikate për të nëmprovime, janari. Gjusë vaktej, gjusë vaktej, edhe më vjen mua, arzihale. Familia Leka dërgohet, urbanizohet. Fjale urbanizim doli atëhere. Kjo do në të thonte të lesh qytetin, krye qytetin, po pa adresë. Shikose, fjale internim ishte but, se fjale internim tip të barakën, tip të kazë me lopatën, tip të infermierin, tip të kapteri me dushtar, tip të dhe postën aty afer. Edhe bukën, karamanën, ato, haje bukën, 5 kilja. E më le, jetoje, edhe doktorin, shkoja në qytet. Internimi e shteti rregull, e internonte tamam, nuk ishte llage i Rusisë, as i Hitlerit, ishte internim shqiptar. Po, internim e kështë e eme. Urbanizmi është të ikish, të thyesh qafën, edhe të mos dish ku t'ikish se nuk të pranon njeri. Dhe ai që të pranonte, do të fuste në listën e kandidatëve për të urbanizuar, se ai kryetari i komitetit mund të kishte në ikunat që kishte ndotur, ose dorën në qik me balë, në i gisht me balin, edhe sa të përzinde kunatin, ja këpuse e këti se numër kërkon të qeveria. Ka, se jeni botë në Shqiptare, se qeshtën të qeveni, kënë qenë emverista të gjithë, po. Ska jo, s'ke paj, ti e i karafida, që të bim? Ke të rëndit gjithë Shqipërinë me do karafida, që atë do? E, hajtë, të harrojmë atë. Jo, s'pe harrojmë. Bravo se e ndërgjeshim. E kuptonë dhe ke njohur që me atë kohë, atë realitetin shqiptarë. Të lumë, më bika mirë. Shkoj tek Gogonushi. Kjo është edhe për qajtë edhe për qesh. A shkoj edhe për qajtë. Kemi të dedet, qesh për dhe qajtë. Po nështë të qajnë e lamë. Po, sa është e pa imaginushme, sa so ka vujta i popull. Nuk ka latë se për shkru në vujtja në shqiptarëve. Nuk e gjendot, nuk e shkru në vujtja. Nuk e dhe. Pashti, vete Gogonushi. Unë kam shku duke qajtë nga Tirana e deri në Vjenë. Vitin... Kur këtheve, në bas karavileve. Po, 1983. 83, po më këtë thanë datë. Nga shgënimi
kam taku edhe Ndrek Lucën, që kam pas nga njerëz më të respektuar. Ndrek Lucën, Rozana Gnostin, gjitha ta aktorë të mëdhaj, shkrimtar të mëdhaj, Ademi Strefin, dhe kam dëgju gjërat të mërshme. Kam panë në shijak nusën e djalit të Mehmet Shehut, Skënderit, që ishte dërgu në internim, ajo volibolistja. Gocët i generalit. Gocët generalit. E kam pa, do më thonë, ka qenë... Për i bret e ke parë? E? E ke parë për i bret? Vera e vitit 83 në maj dhe ishte me ato qizmet deri këtu që punonte në Perara në Përfusha dhe kalonte andej rrugës kushërit e mi në Shijak në Qerre Durrësit më than ajo... Kjo është e bjefi edhe me gisht, ajo, edhe ajo ishte e rëndë, kjo është bësh me gisht, po, edhe safroshin, shumë e rëndë, ashtë të thoshin për shëndetje, po, që, këshin, që i raportonin, shpirtërisht mund të donin që ishin njerëz, se shqiptari edhe të panjojt të të merhaba. Por kam mbajmend ku diçin na shifshin. Por e kam vrejt një fenomen në atë kohë. E kam takuar edhe u djalin e Zek Bërdynajt, Muhamet Bërdynajin, që kam ndajnë në shtëpinë e tyre. Këta kur të besonin, të tregonin gjëra të tmerrshme, sidomos pjesa e kosovarëve. Dërgjeksonin mi lumt, bravo. Po, për shembull ai më ka fol shumë, ka fol Ademi Strefi, Dervishaça. Rapsodi Dervishaça, njëri super i vujtjor. Edhe erdhi puna e urbanizimit, aty ngelem. Kthehemi te kjo. Më del ka dhja zhju për para, Astrid të thëtë, se qdo këtu, po ka marrë të takoj gogon, haras, unë kje mbeta njëri u, vetë me Mehmet Shehut i kam thënë shoku Mehmet, se kam pas komandant, një, atë që ishte themelus, edhe i kam thënë Enverozhë më sjellë profesor, edhe ai ishte i larguar. Mos kujtoti se do takoj Enverozhë, ai takonte antarët e byrosh, do takonte me mua. Po kur i vinte emri, më përjashtonte, këtë mos e dënoni. Atë ja di për nder. Atëherë thotë, po vini të hajde në 2 e gjysëm, ditën e martë. Ishte 14 janar, ajo. Ama mua 14 janar 56. Po ajo ishte 10 gradë në nxero, e zgjithshin ata të sigurimit ku kishte të ftoft, ku kishte kështu që i vuan njerëzia, atëherë i pëshin të masa, që ishte ku të vritëshe vetën. Qymyri ishte 70 lek, qymyri. Roga ishte 150 lek, 2 kile qymyr. Ishin të riskat, edhe një mas i viti u zhdukëm, po atëherë i kishim jetonim akoma, po të humshin të riskat, mërë se punë. Mirë, thashun, të martën shkovat e ka i në 2 e gjysë. Po bëri gabimaj. Një të marrë fiqorin, ishte ministri. Marrë fiqorin, tha, pse e gjete familjen Lekati? Fiqor Shehu. Fiqor Shehu, që u Shehu. E gjete familjen Lekati për të nxjerë me urbanizm? Pse këta për faqësokan njeri unë në familje që duhet të nxjerët? Po jo, tha, për kështu në komisione, në të filloje të justifikosh. Një të marrë fiqorin, dhe Shehu, ishte sekretarë për të. Ajo kështë e ikështë, dy e gjusma, i mbyllës afati zyrtar. E më tha, ora strita, e ma mënë që ke thënë ti për Koshi Zozin? Po, tha, thash, ke thënë atë që i na tronditi të gjithë, Koshi Zozin së shido Zotit dhejtoj as parti, as qeveri. Po, tha, aja ma mënë ka diras bio që thash se ishe kapiteni parë, nuk ishe i madhë si që je sot, që ishe përfajsu si ushtëris në komitë, i miqësisë brëndëse në ushtri. Thash, a do të thotë tokë pushkatimi kjo? Po, tha. A e mba mënd që i the që u binde se unë nuk i kisha thënë ato fjalë kundër Enveri, se kisha pas profesor, nuk flitë që unë kundër Enveri. E kuptova. Po që ti që e përzure atë togeri që ma më veshi ato fjalë që si kisha thënë? Po, tha. Edhe i ke thënë, dil jashtë, provokator në sytim. Kishim mësu një të thonë, më ka thënë, s'kisha thënë gjë. Si e vërtetoni, ja, kam pas në mend, që i kohë Gjizos, ja kam thënë njeriut. Po ja u them juve, pushka top të bëhet. Edhe u vendosë pushka tim im. Edhe më bashkën lidhë të me do. S'kishin qeli në në shkallë, të palatinën të korsë, bërë në në shkallë. E rinderojët tre herë në ditë, viderojët në ndronë. Ti ishe në burgë?
Jo, s'kishte burr këtë jetë. Po ishte, mirë, arrestimi ishte. Arrestimi ishte aji, po, po arrestimi në... i kandidat për të pushkatuar. Po. Pushkatuar, që ishte armiku i popullit. S'kisha bërë gjë, unë... Edhe pastaj shkoj letra ke në Veroqa. Jo, po nuk shkoj në Veroqa, dhe plas, herë parë. Po. Një ushtar që më bënderoj, unë Fliqa, që të umër jetë në kisha më. Fliqa dhe për shkollën dhe për këto. A i mësonde ishte nga Skrapari. Mësonde për me edhe, ku i vinte turni, fitonte për me e aji, si pun shkolle. Unë thot një natë, astit, unë do ikin Tiranë. A ke në i letër për në një? A më donte? Unë thash, mos është provokator, se kush i mërë të vesh, provokimi ishte edhe në shpikë se hyrë brenda. Ta mendoj, të ne, do ike unë tha, mos me ndo, po që ke për thënë, doja japë. Nako, kam thënë, ko që zhëtë, se zhëtë, më detyruan të themë, se s'kishtë të nërmën të thoja, po më thënë, për të rëzuar njerin, thash këtë. Edhe, i vete Nakos letra, për zdi gje fare, unë ma zhëtë, Nakos Spiros. Nakos Spiros, komiteti qëndëror, u shqetsua, edhe vinë atje, si më rastrit legën, do një, rastriti ka qënë këtë, qa kisha bërë unë, i nëmruan ata, nuk po e themi me ati, ishte një mafë, ai zgjallë në tjetë, edhe ai e tha, më i herë u bëra unë përgjeshi kulturës, brigatës. I kupton, jo për të përshkatuar, po me përgjeshi kulturës, brigatës. Atëherë thash unë, bëra një autokritikë. Një autokritikë, thash mërë, po e kam fajnë unë, sinqerisht. Thash mërë, po mos t'jam të reziu nga të rutë. Këta janë më të zgjuar, më të zotë, revolucionarë. Dhe këtu më angon shpirti revolucionar, jam influencuar nga ballistat që kam në rreth, jam këtu gjithaj e vura fajin vetësim. E thash, unë, Astrid Leka, si duket s'qen kam komunist. Panderoj partin, që i duat ja prova, ku tjetë ajo, që të provoj se unë jam, isha trim isha, unë përshqe komunist, më kupton. Edhe, kure mendoj si e kam bërë atë, them, shkodi, jo, po merë di gjithë komitet, ata të komitet qëndronë, më vlezët e mi, shokët e mi, po, nga të pushkatuajt më nëzorën në dritë, prapë, më bëna përgjesh kulture, brigate, më bëna ata mua. E në njejë thotë, sigurisht, ku se di se shka bërë në trafi, ka shkruar. S'kam shkruar asë një gjë, kur në jetën time, asë një, asë Amerikanëve, asë Rusëve, asë një riut, kush doj që ka ardhi, kam tërguar vëndin, asë Italianëve, asë Shqiptarëve, që të në shkruaj, ti vare nga një çfarë tjetë një agentura, çfarë e kanë emrin ato? Se atje quhet profesion më në Gjenevë. Atje paguajnë para, atje deklaron, jam spion, edhe ka prender, ka për kështu, është profesion i ti. Edhe jo, pse natyra ime, mania ime, mentaliteti ime, kjo që histori ime. Tash i kthejmë te Veroqa. E mama në pojtër. Po që të bëj unë për ty, më nështë, ta? Po ti tha, pse nuk bëhesh bashkëpunëtori sigurimit? Po ti e di pse zëve unë bashkë. Po jo mërë bashkëpunëtori sigurimit për të thënë pëshpëshë, se jam vullnetar, më vinë gjithë. Nuk ke idejnë disa vullnetar kemi ne që në raportojnë. Ca janë të vërteta, ca që janë të vërteta. Por nuk kemi nevojë, ne kemi nevojë për një gjë interesante. Çfarë? Ne kemi nevojë Astrid Leka, njeri me kulturë, me 10-12 vjetë po plotëson studime universitare, më i kulturuari që ka Shqipëria, se e dimë bërinë logaritëta, se s'kishte tjetër, me dokumenta, se në fushë saktua, mund të kishtë një prift katolik, që ka jetu gjithë jetën, me mjedën, ka jetu gjithë jetën, me këtë, ka studuar laud në malqisë për mensh, a i kishtë e fushën e vetë, po jo të ishte të flisë për merqëllogji, për histori, për geografi, të mënda të lasë geografike për Shqipërinë, jo, poliedricitet, në donë shumë, nuk kishte, po që kujton të jo, shkujton, gje, po më bëra detyrën time, edhe kështu ishte, edhe a i, tha, e ne kemi nevojë për ty. Që nevojë kemi ne? Ti njef gjithë shokët, që nga antarët e komitet qendror që e themeluan, deri tek ata e dezertuan, që nga gjithë ata. Ta shi duan për te, që opinion dhe gjithë intelektual, ata kanë besim këti. Ne e dim se kemi organet tona. Puno me ta, në cire përfundimin, që mendojnë shqiptarët për fishtën? Partia do të di kush është fishta për intelektualet shqiptarë. Unë të besoj ty atë, kjo është bashkëpunimi, që ka këtu mërëna? Dhe ti hajde në thuaj neve, mos në thuaj asë emërat, se kjo më tha këshu këmë dhejnë. Ta japun këtë liri, se e di natyrën të ndë. Vetë në thuaj, nëzirë bërë një relacion, jepja partisë, që intelektualit mendojnë kështu, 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 për fishtë. Dhe unë atë, si ministri e brendshme, ja qoj,
nga bashkëpunëtorët tanë, pa dhënë emrin tënd, se ti je bashkëpunëtor dhe unë s'kam të drejtë t'jap emrin e bashkëpunëtorit. Efektivin e jap, e mbroj, bashkëpunëtorin e mbroj indirekt, e të mbroj format e tyre, ku di unë se si kanë, këto janë fjalët e ti, edhe ja qoj partisë. Ky është shërbimi më i madh, kjo është që mund të bëja Stil Kleka. Edhe, s'do kesh të lashe gjithë jetën, familja Leka. Kadri, se bëjdojtë. Me qafë pashkjetë. Unë ka që kam ndo. Diri këtu me e cilë mua, tha. Kadri Azbio. Edhe, unë da. Kudo që të shkoje, dyhet mbyllë. Pam, kongresi 20, fatim. Doli Stalini, kush ishte. Ama, ai kapteri vinte ditë për ditë. Që po bëni? Kur po ikni? Torturë më të madhe. Shkishte. Iku ajo eftofte e madhe, që kishte 10 gradë. Erdi pranvera. Ne vazhdonim, shtishin, kokëfort, a kujtiu. Ama të themi deri, mua s'më kishin futu në listë ata. Kishin futu një vllan tim të vogël. Mi pa ta s'më kishin futu ka shtire në listë, sepse po t'isha dhe unë në listë, rëndonin, baba im kështë qeni Burgosu. Dhe si të Burgosu, ja këpusim këti. Qa më Burgosu pa bërë asë një gjë. Kurse këta të dy ishin keqë, atë vllan e vogël si e numëronin invaliditetin, kështë luftua, kështë derdhu gjak për atë ditë, ai, këtë e fusim. Atëherë unë futa, këtu është merita e gruas time. E them gruas, unë do të hy në këtë, me familjen Leka, se me kishe i martuar, kishe gjendje civile më vete. Unë do hy këtu. Edhe ku do për të paraqitje dhe Astrit Leka. A vjen me mua, apo rrimë një anë që mos pësosh fatin tonë. Jo, tha, atje ku do jeshti, ku do jetë familja Leka, do t'jem edhe unë Emine Leka, jam nuse shpije. Edhe e morë, e putur. Sa vite ke kalu? Vite, t'ashtë do, këtu vazhdojnë 3 muaj e ca tortura 4 muaj. Gati. Fund fare, nesër vjen makina t'ju marri. Shpejtë, na jip një 24 ore lehe. Shkojmë të Enver Hoxha. Ishte një Andrea Sava, sekretari ti. Të hynë, na futi. Zotëri, unë jam ky, dhashë unë dëshmi të luftës, s'kështë dalë dëshmija, ato, dekoratat. Dha im dha dekoratat, jam invalid lufte, nuk janë njifshje po, ishte invalid se kështë akoma dhe sot ka copat. I kështë alen mos i hiqë i kur të nga përzënë një herë, shko në spitali ushtarak që të vërtetojnë që paske qenë invalid lufte. Shko qa që farë, mbaje, bëndë në trup, t'in kapsuluara, pjesë të armës armike, vetëm që ta përdore në rast nevoje për t'ju justifikuar. Ati i morja, pasaj të po shoku e mërë smerë me, thuaj, ka ardhë Astrit Leka. Ka ardhë dhe Luan Leka. Kujtoj se në shpinë e sa të dishnicës është prishur muri, me qëllim që t'kalosh ti, të dalës mbrapa për dalë jashtë Tirane, ke Zoguzie, ke Fabrika Flora. Dhe mbrojtën ande e kishe. Plus, ti e nje personalisht, Astritin, Fatmirën, Vitore, gjithë me radhë, ti njef, Agimin. Dhe Agimin balisht në njifte. Po i marrë i herë, aty më janë humru mua, dekoratat, ato certifikatat, originali, kam kopjet. Kur këthejnë shpion, prapa me një kapter. Leka, urdo, ju kërkojnë urgent në rajon policisë. Shkova atje, unë kështë kërkua dhe 2 dita fatë. Që të mund të ndihë që kemë vej, shkisha shkuar në një kemë vej Hoxha unë, kur, vetë me herë. Kemi urë nga lartë, familja Leka në rrugë Durrësit nuk preket. Po mirë të është, dhe së gjatë dita fatë, po mërë shavesh që operacioni kështë qenë ekspeditiv këj, e veri, këj që ditërisht e spekë, ashtu e urdhër, familja Leka së preket. Familja Leka shpetoj, erdi urdhë nga Komiteti Ekzekutiv. Urbanizimi juaj anullohet. Prit një përgjigje. Edhe sot e kësaj dite, mas ka gjithë vjetve, hala s'ka atë përgjigje, 57 vjetë, nuk e dhe. Do me thëmë. Ky që ajo e fundit, internimin s'bërë. Pastaj, vjen punë e goditjes. Bam, bum, bam, goditje. Si t'ja bëja, mbarova këto shkolle. Filova, po që të bëj një punë të mirë, që s'më konkuron njeri. S'më konkuron njeri. Se tjerat smlishin, do bëj e fjallorin enciklopedik shqiptar.
njerëzit ka nevojë për te. Ke nevojë të dish kush është Mitë Sokoli. Ça bëri? Po ça fjalë? Guatemala u bë revolucion. E dëgjove në televizor. Hape, Guatemala, ka 1 milion banor, ka këthe, ndodhe këtu. Edhe ja, ndihje më mirë, atë lajmi. E kuptojnë që ishte në gjerë. Të gjithë bota e kanë vetëm ne. Këtë fjallor, enciklopedik, po me probleme, 25% problemi shqiptarë. 75% huaj. Bëra një redakshin të mirë. Po më thëshin ti për para. Po jo, unë për para, se si jam komunist, dini ju për para, unë s'kam nevojë. Jo, jo, dhe më ne, këshin frikë. Si jam. E bëra këta, edhe mblodha këta. Ishte Çabej, Shutriqi, të gjithë të këta, është një listë të tërë, të gjithë erdhen, e më thanë, dakord, t'japim nga 5 faqe dhe 10 faqe, zera, të ndryshme. Këta që kanë bërë këta, me Muaslanin, me këta tjere, me atë tjetin që ka qenë, ka luajtur basketbol, antarja politike, e biros politike, kanë bërë, ka bërë këtë këtë mirë, punë për ta, të mdhaja, më të mdhaja fotografie asaj basketboliste se saj Ismail Qemali, dhe, po, kriterë ishë. E bëra gati, gjithë me ratë, gjithë pranuan, bashkëpunëtorë dhe ishe, i fundit ishe Ylli Popa se më baronte me y. I fundit, si bashkëpunëtorë, jo, nga atarë që, nga ata, të mëdhenjë, të fare, i fundit. E ja dërëzoj Manush Piftivët, unë filani, marë të papara, 5 vjetë dua fatë, të bëni, vetëm të ma shtypni. Pastaj bëjmë serin tjetër, të bëjmë fillimi. E mori, edhe më dha përgjigje. Nuk kanë ardhur akoma koha, nuk i kemi mjetet dhe personeli, kuadri. Doli shikoj klasa, kjo, shkresa. Në majë është 8 nëntori, të veprave, të fillohet hapet sektori enciklopedik. Blefti letra, sektori. Edhe e morën njëri bën për jezi, i thanë, ki kujdes, mos takosh me Astrid Lekër. Edhe kuj vende, derë më derë të këta njerës të më dhenjë, edhe kërkonde, duam të bëjmë, po mire, ka marrë Astrid Lekër, e ka marrë Astrid Lekër. Gruaja e tij në nxënëse ime, një profesor dhe pa i ku do që i vetë, mos se nga të rëse të da pushoj nga punë, e pushuan nga puna, unë se kisha takur, asë njëherë këtë njeri dhe i kërkoj fali se nuk e ka nga unë, e ka nga vetja vetë, nga shokët e vetë, e hoqë nga punë, e hoqë nga dhjetë, se pas ka takuar Astrid Lekër. Ate doli një Drago Siliqi, më tha, ishte kurajosej, tha, unë tha, e bëj. Në burë dhe, qa do, dua metodologjinë. Shkon në Kinë, bjerë metodologjinë të bëjmë këte. Edhe kur edhi nga Kina, ra avionin në Irkutsk. Ndodhi ajo tragedia madhe. Në pyetë kjo histori. Dhe këtu, ju dështoha po, më ndrydhën mundësit të bëja një gjithë të bukur që se bëjnë do të tjera. Dhe këtu ishte vlera atyre 3-4 diploma. Se kur s'po bëja dokumentat për tyri në drejtësi, diploma e 4, ma prejnë. Ashtë të drejtë t'ja provim, ashtë leje t'ja provim, nuk më jipë qime. Se këj po edhe diskrediton fakultetet. Njerëzit tanë janë me bursë, me zi po marrë një, këj marrë ka dy njëkosisht, do më thënë se këtu fakultetet tonë s'kam vlerë. Këj e bënë me qëllim arimiksor, unë bëja me qëllim arimiksor. Unë e bëja me qëllim të mbajesha gjallë në fushën intelektuale, se s'me do këtu, e mbës më qonin kazëm si më qonin gjithmonë. Ne do rishikohemi përsëri, do ritakohemi përsëri javën që vjen, dire atëherë falënderit. Natën e mirë shqiptar, kudo që na shikoni përmes valve të radio-televizionit Kosovës, sidomos falënderit shumë ju mërgjimtar të dashur që përmes këtij televizioni sa do pak gjeni pak prehje, pak tokë të adhëdhëut tuaj. Natën e mirë shqiptar, kudo që jeni nëpër botë.